Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se po takohemi në Imazhi, emisionin e pasdites në Radio Televisionin e Kosovës. Në pjesën e parë sot do të flasim për iniciativën që kanë marrë organizatat e dala nga lufta e UÇK-s për ndryshimin e ligjit për gjykatën speciale, pasi që po bëhet një peticion dhe synohet që të mbledhen më shumë se 10.000 nënshkrime dhe pastaj të dërgohet në kuvend, në mënyrë që deputetët e kuvendit pastaj të shohin mundësinë për të amandamentuar këtë ligj. Por do të flasim edhe për atë çfarë po ndodh në lëvizjen vetvendosje. Në studio kam deputetin e Kuvendit Kosovës, zyrtarin e lartë të kësaj lëvizje, zotin Recep Selimi. Zotin Selimi, mirë se erdhët. Mirë se gjej. E nisim fillimisht të bisedë me peticionin që ka nisur sot nga OVL UÇK-s për të mbledhur nënshkrime në mënyrë që të amandamentohet ligji për gjykatën speciale. A shihni një mundësi reale që të ketë diçka tillë? I kam takuar personalisht udhëheqësit e OVL-s dhe i kam pyetur se kush është qëllimi këtij peticioni dhe mbledhjes në nënshkrimeve, i cili synohet të arrijë 10.000 nënshkrime për nismë ligjore, në këtë rast për ligjin për gjykatën speciale. Mendoj që nëse do të donin ata që ta nisnin një nismë ligjore, mendoj që nisma ligjore për këtë rast për ndryshimin e ligjit për gjykatën speciale ose cilat do nismë ligjore është ekuivalente me 6 nënshkrimet e deputetëve. Pra, kanë mundur ata t'i kërkojnë dhe do t'i kishin 6 nënshkrimet e deputetëve të Parlamentit të Kosovës, që është e barabartë me një nismë ligjore me 10.000 nënshkrimet e qytetarëve, apo ka dhe mënyra tjera në bazë të rregullore së punës kuvendit. Nisma ligjore mund të ketë edhe me nënshkrime siç është nisur, mund të ketë edhe me 6 nënshkrimet e deputetëve, mund të nisë një grup i caktuar parlamentar, mund të nisë edhe një komision parlamentar, por duke që është zgjedhur një rrugë për mua ka pa kuptueshme rruga ma rrotull si vije. Kanë mund të vinë shumë më trop. Por sa i përket materisë së kësaj iniciative për ndryshime ligjore të ligjit për gjykatën speciale, unë duhet të konfirmoj edhe një herë që lëvizja vetvendosje ka qenë kundër kësaj gjykate, vazhdon të jetë kundër kësaj gjykate, duke shprehur kundërshtimin ndaj kësaj gjykate si kundërshtim ndaj padrejtësisë dhe asesi si kundërshtim ndaj drejtësisë, sepse qysh në fillim edhe nga protagonistët e mëhershëm që diku insistonin ta votojmë këtë, po cilësohet, siç kemi thënë në fillim, që nuk do të prodhoj drejtësi për luftën e UÇK-s, për Kosovën, për qytetarët e Republikës Kosovës. Prandaj, nuk e di pse është dashur me bë nënshkrime. Sido që të jetë, mirë, ju uroj suksese, le të sjellë 10.000 nënshkrime. Unë nuk jam i fokusuar të mënyra se si do të vijë në kuvend ky. Unë jam i fokusuar se çka do të vijë në kuvend dhe çka do të kërkohet në kuvend. Unë qysh tash, ashtu siç ju kam thënë udhëheqësve të OVL-s dje dhe sot, se kemi pasur 2 takime. Qysh tash unë duhet të konfirmoj edhe një herë që ne nuk do të përkrahem ndryshime as plotësime të ligjit ekzistues. Sepse në atë ligj nuk ka çka të ndryshohet, sepse themelet i ka keq. Pra, as s'mund të plotësohet, as mund të ndryshohet për të dhënë kuptim pozitiv kësaj gjykate. Pra, nëse ata sjellin për plotësim ndryshim, ne s'kemi pse merrem me këtë gjë. Ashtu thuhet edhe në tekstin e peticionit. Kurdo, cili do iniciues në këtë rast, edhe iniciuesit që kanë sjellë nënshkrimet, nëse kërkojnë për ta shfuqizuar ligjin, ne do të japim votat. Jo, që të jemi korrekt edhe me shikuesit. Aty kërkohet që të bëhen plotësim ndryshime të ligjit në mënyrë që gjykata speciale të hetoj edhe pjesëtarët e komuniteteve të tjera që dyshohet që kanë bërë krime, jo vetëm shqiptarët. Kjo është e padrejtë, është jo në rregull, as juridikisht, por është e padrejtë për shkak se nëse kërkohet që të plotësohet ky ligj, siç thoni jo për të shtuar. Atëherë kjo bie që ne po pranojmë atë çfarë ekziston. E ajo çfarë ekziston është shumë e keqe. Është materia e çfarë ekziston është e keqe. Sepse ajo çfarë ekziston tashmë dihet dhe është identifikuar si një padrejtësi ndaj luftës së drejtë të ushtrisë kombëtare të Kosovës në aspektin moral dhe historik, por si një paragjykim, pra si një dënim në preventiv në këtë rast, në aspekt një juridik. Kështu që asnjëna edhe as tjetra nuk ka çka të shtohet, ju them edhe një herë siç ju kam thënë atyre,
që nëse inicuesi do të kërkonte që ne të votojmë shfuqizimin e këtij ligji, ne do ta japim votën tonë dhe përkrahen tonë, në përputhje me atë çfarë kemi deklaruar, qysh se kur kanë ardhur këto nisma ligjore, edhe qysh se kur kanë ndodhur ndryshimet kushtetuese respektivisht, ndryshimet ligjore që kanë ndryshuar kushtetutën dhe kanë themeluar, pra kanë bërë ligjin për gjykatën speciale. Pra, sipas jush, sipas lëvizjes vetëvendosje, ky peticion që po organizohet nga OVL-UÇK-s është i parëndësishëm. Nuk po them është i parëndësishëm. Po them për vetëvendosjen, me që ju kërkoni diçka tjetër. Nuk po them i parëndësishëm, po them i panevojshëm në atë parë, pse duhet të jepen 10.000 nënshkrime, kur janë të barabarta me 6 nënshkrimet e deputetëve. Dhe ata e dinë, edhe se si e dinë që 6 deputetë. Po kërkesa mund të jetë tjetër, zoti Selimi. Po të njëjtën kërkesë mund ta bëjnë 6 deputetë. Pra, 6 deputetë nëse ata kanë qëllim. Siç unë kam biseduar me ta, edhe siç ju kam thënë, edhe ju kam bërë me dije, që ne do ta votojmë vetëm suspendimin, pra, shfuqizimin e këtij ligji. Dhe ne nuk mund ta plotësojmë as të ndryshojmë diçka që është e keqe. Sepse nëse e plotësojmë dhe e ndryshojmë diçka që ne kemi kundërshtuar në fillim, ndodhin dy të këqija. E para, ne do të pranonim që, po do ta pranonim faktin, pra, që ky ligj ja duhet ose mund të përkrahen këtë rast edhe me votën tonë, dhe në anën tjetër nuk mund që një të keqe të mbivihet një e mirë sipër dhe pastaj të konsiderojmë që të dyja mund të bëhen të mira. Pra ne po krahasum në një aspekt tjetër, ne mollave të kalbura nuk mund t'u hedhim në mes një moll të shëndosh me pretendime që do të shëndoshën në mollat e kalbura. Edhe në këtë rast ne nuk mund të shtojmë diçka të mirë mbi diçka të keqe. Mirë, çfarë epilogu besoni ju që do të ketë ky peticion që po bëhet nga OVL-UÇK-s? Atash nuk e di si e kanë formuluar, nuk e di edhe si mund të evoloj, sepse në moment kur të vinë Parlamentin e Kosovës, kjo mund të evoloj. Formulimi është ky, nëse s'jam 100% i sakt, po e parafrazoj. Kërkesë që të amandamentohet ligji numër kaq që lidhet me gjykatën speciale, që ai të amandamentohet dhe në gjykatën speciale të hetoj edhe komunitetet tjera. Për mendimin tim kjo është kuti. Nëse mbetet në çka kufi për mua është, edhe nuk do ta përkrahojmë, edhe është kot, është iniciativë kot. Mund të bëhet debat parlamentar me këtë fakt? Do të bëjmë debat parlamentar, ne edhe pa debat parlamentar ngrisim shpeshherë këtë çështje, edhe në studiot tuaja, por nëse mbetet në kufit e kësaj të një plotësim ndryshimi që e konsiderojmë si e padrejt për shqiptarët, për kjo padrejtësi ose kjo gjë duhet të ndodhë serbe, unë nuk mendoj që është asnjë rast tjetra diçka që do ta pasuroj, do të japim poshtë drejtësisë, sepse nuk mund të mbi një padrejtësi të japim poshtë drejtësisë. Po mirë, po zyrtarët e OVL-UÇK-s dhe zoti Gucati dhe zoti Haradina edhe të tjerët kanë thënë që kanë një lloj përkraje të deputetëve që të ketë ndryshime të këtij ligji. Nuk e di nga kush e kanë përkrajen e deputetëve, nga që deputetë kanë përkrajen për ndryshimin e këtij ligji. Unë nuk mund të flas për grupe tjera parlamentare. Unë flas për grupin parlamentar të lëvizjes vendosje. Unë flas edhe për veten time, që ne nuk kemi nevojë as nuk duhej të nisim, pra të bëjmë diçka të tillë, ta ndryshojmë një ditë keqe me nuanca të vogla. E keqja duhet të konsiderohet si e keqe, nëse ata sjellën në kuvend shfuqizimin e ligjit, thjesht do të kanë votat tona. Nëse sjellën në kuvend ndryshimin e ligjit, ne nuk mund ta ligjsojmë, por nuk mund t'ja japim legitimitetin ton, duke munduar ta ndryshojmë, ta pranojmë si të tillë. Keni marrë ndonjë përgjigje për këtë që ju keni thënë? Nuk e di, unë tash mund të parafrazoj, siç edhe ju u mundua të parafrazoj qëllimin e këtij peticioni, sido që të jetë momentin kur të vijë, kur të futet në procedura në Parlamentin e Kosovës, ne normalisht do të shohim tekstin, do të shohim qëllimin dhe do të japim edhe një herë mendimin ton zyrtar. Por po tham edhe një herë që plotësim ndryshim nuk mund të bëhet dhe nuk ja vlen të bëhet plotësim ndryshim i këtij ligji, për shkak se nuk mund as të ndryshohet, as të shtohet diçka e mirë, një të keqe që është në themel e keqe. Prandaj ne do ta kundërshtojmë çdo lloj legitimiteti ose legjitimimi të këtij ligji, qoftë tash edhe me plotësim ndryshim, sepse du ta sjell një gjë. Nuk do të thotë se unë nuk e dua një ligj më të mirë, apo nuk do të thotë që unë nuk dua të vazhdojnë procedura të tjera të hetohen krimet e kujdo. As ky ligj nuk e heton krimet e dikujt. Ky ligj vetëm paragjykon luftën e drejtë të popullit shqiptar të Kosovës, të luftës së ushtrisë ndaj Kosovës. Prandaj, kur dihet që ky është qëllimi i kësaj gjykate, ne s'kemi çka të shtojmë. Pra, edhe herë unë do të them që
ne nuk mund ta legjitimojmë një ligj kundër të cilit jemi, qoftë në këtë rast edhe me flasim ndryshim. Derisa ju thoni kështu, po e citoj çfarë ka thënë edhe ministri i drejtësisë zoti Abelar Tahiri, i cili këtë iniciativë ka quajtur jashtë kornizave institucionale dhe si të tillë nuk ka dashur as ta komentojë, ndërkohë kemi reagimin edhe të zëdhënëses së gjykatës speciale apo dhomave të specializuara, e cila thotë se ne nuk paragjykojmë se çfarë shtetësie kanë, çfarë shtetësie apo përkatësi etnike kanë të akuzuarit e mundshëm dhe ne do të vazhdojmë në bazë të ligjit që është miratuar në Kuvendin e Kosovës. Më duket edhe para edhe dyta janë të pasakta. E para, deklarimi i ministrit të drejtësisë që kjo është jashtë kornizave institucionale, përderisa garantohet me kushtetutë, përderisa garanton edhe rregullorja e punës Kuvendit, iniciativën e 10.000 nënshkrimeve të qytetarëve, kjo nuk është jashtë kornizave institucionale, sepse tek e fundit ky Kuvend i përfaqëson ata qytetarë. Dhe kjo është e drejtë e tyre. Prandaj nuk është jashtë kornizave institucionale, por po flas si iniciativë. Kurse sa i përket zëdhënësve së gjykatës speciale nuk është e vërtetë që ato nuk paragjykojnë as pjesëtarët e një etnie të caktuar apo shtetësie të caktuar, është komplet e pavërtetë, sepse madje ata jo vetëm shqiptarët, por saktësisht disa shqiptarë i paragjykojnë, pra luftëtarët shqiptarë të ushtrisë të Kosovës. Çfarë thotë? Përgjithsisht ligji nuk përmend përkatësi etnike komplete. Po, dakor, nuk përmend, por që dihet për çka është bërë dhe dihet mbi raportin, mbi çfarë raportesh është krijuar këtu. Dhe ne e dimë tek e fundit edhe urdhë për shkrimin deri që kemi ardhur te gjykata speciale. Ne e dimë me çfarë urdhë për shkrimi ka ardhur gjykata speciale dhe nuk jemi aq të paditur dhe nuk jemi aq ignorant që ne të mos e kuptojmë as qëllimin edhe as rrugën për nga ka ardhur kjo gjykatë speciale. Pra ne me vetdije të plot, edhe një herë e kundërshtojmë një paragjykim të tillë, e kundërshtojmë një gjykatë të tillë, edhe si të panevojshme, në radhë të parë, por edhe si të padrejtë. E panevojshme për shkak se Bashkia ndërkombëtare ka shfrytzuar të gjithë mekanizmat e vetë të drejtësisë në Kosovë në emër të drejtësisë, në emër të hulumtimit, të hetimit, të krimeve të supozuara. Duke filluar nga gjykata e Unmikut, pastaj gjykata e Hagës, pra gjykata ndërkombëtare e Hagës, pastaj edhe gjykatat e Oleksit, në ndërkohë paralelisht me to edhe gjykatat e Kosovës, ku nesër kemi njerëz që gjykohen nga ana e prokurorisë speciale të Kosovës, kështu që është e panevojshme të mbivihet drejtësisë ndërkombëtare një diçka e ngjashme, një farkopje e secilës veç e veç në kuptimin e të këqijave të kësaj përvoje. Kurse e padrejtë është, siç ka thashë edhe më herët, për shkak se kjo paragjykon një kategori të caktuar, një etni të caktuar, në këtë rast ushtrinë shqiptare të Kosovës, për atë çfarë edhe nuk e ka bërë, por sido që të jetë edhe për atë çka nuk do të mund të provohet asnjëherë. Që ta rrumbullaksojmë këtë çështje. I bie sikur do të jetë vend numërim edhe kjo iniciativë pa dashur të paragjykuar, por marr parasysh rrethanat që e vështirë të anulohet ajo çfarë ka ndodhur, marr parasysh edhe si ka ardhur dhe si ka ndodhur, por e vështirë edhe të bëhet plotësi ndryshimi i ligjit. Nuk është e vështirë as njëra as tjetra. Të dyja janë të mundshme, madje ne po kërkojmë rrugën më të shkurtër dhe të drejtë. Më ne po kërkojmë edhe iniciativën e shkurtër dhe përfundimin e drejtë. Iniciativa e shkurtër mund të bëhet me 6 nënshkrime të deputetëve. Nëse ata paskon përkrahjen e deputetëve për një iniciativë të tillë, atëherë pse duhet s'po them të maltretohet. Po pse duhet mbledhur 10.000 nënshkrime, kur 10.000 nënshkrime janë ekuivalent me 6 nënshkrime të deputetëve në Parlamentin e Kosovës. Pra mund t'i gjejnë 6 deputetë dhe ta sjellin. Pra kjo është rruga më e drejtë, më e shkurtër. Kurse rruga më e drejtë dhe që do ta përmbyll të këtë temë është thjesht shfuqizimi i këtij ligji. Mirë, do të kalojmë te një çështje tjetër sepse ajo është edhe më aktuale se sa kjo e para. Do të flasim për zhvillimet në lëvizjen vetëvendosje, partinë të cilën ju jeni pjesë e saj tash sa vite. Është më aktuale, po jo më e rëndësishme. Nuk tha, shumë aktuale dhe shumë e rëndësishme, marr parasysh edhe debatin që po bëhet. Cili është ose cila është pikpamja, analiza juaj për atë çfarë po ndodh në lëvizjen vetëvendosje së cilimi? Po, në lëvizjen vetëvendosje ka kohë që ndodh një debat i brendshëm. Ky debat i brendshëm tash është ndarë edhe në publikun. Dhe nga një debat i brendshëm është kthyer në një debat publik. Dhe nuk mendoj që ka, si thosh, ka diçka të tragjike mund ta quaj në kuptimin jo të përmosave, një tragjedi, por nuk ka diçka tragjike nëse ndodh edhe në publik, ashtu siç ndodh brenda. Kjo ka rëndësi me vet pozitive, sepse nuk ka ngelur vetëm brenda, por është ndarë kjo debat edhe me publikun. Ky debat
i ka hapur rrugë, si të thush, përfshirjes në këtë debat edhe të protagonistët brenda edhe jashtë lëvizjes vetëndosje. Përdesa ne po flasim këtu, pra, përdesa në televizione, përdesa është në tavolinat e analistëve, përdesa është në tavolinat edhe të tjerëve që s'kan të bëjnë me vetëvendosin, pra këtë debat e kemi nxjerrë ose ka dalë edhe jashtë lëvizjes vetëndosje, edhe tash është debat jo vetëm e lëvizjes vetëndosje. Do ta merr një kohë të caktuar dhe pas shterjes së këtij debati do ta kemi një epilog që mendoj që nuk do të jetë shumë i vonë ky epilog dhe do të kemi epilogin e debati, pra nëse ndodh një debat dhe pas debatit ka një epilog, atëherë të krijohen rrethana të cilat ne mund të analizojmë. Prej këtij pozicioni s'mund t'i paragjykoj, as t'i analizoj diçka që mund të ndodhë në të ardhmen, por si do që të jetë, unë e vlerësoj që një debat i cili është ndarë dhe me opinionin. Por debat me akuza dhe kundër akuza të ndryshme. Janë debat i rëndësishëm, sepse po ndodh debat në dhe për lëvizjen vetëvendosje. Pra është debat i rëndësishëm sepse po ndodh në lëvizjen vetëvendosje e cila është e rëndësishme për Kosovën. Sepse po të ndodhte ky debat në një subjekt, organizatë politike apo subjekt tjetër politik, që nuk është e rëndësishëm, atëherë as rëndësia e këtij debati nuk do të ishte në këtë shkallë çfarë është. Prandaj unë nuk e kam problem debatin, po pres epilogun dhe të shohim se kush është epilogu i këtij debati. Sido që të jetë, tashmë po shihet që ekziston një debat kogja përmbajtësor, kogja rreshtues. Po se po, por ajo çfarë po përflitet dhe çfarë mund të nxjerret si një lloj konkluzioni në bazë të këtij debati dhe akuzave dhe kundër akuzave që bën, është një përçarje brenda lëvizjes vetëvendosje. Nuk doja, si thatë ju, ajo çfarë po përflitet, unë po flas për gjëra konkrete, debati po zhvillohet, debati është ndarë me opinionin, nuk ka ngelur vetëm brenda lëvizjes, normal që është një debat përmbajtësor, dhe është një debat e rëndësishëm për shkak se lëvizja vetëvendosje është e rëndësishme. Sikur lëvizja vetëvendosje nuk do të ishte e rëndësishme, atëherë edhe ky debat nuk do të ishte i rëndësishëm. Por unë kuptoj që në opinion është marrë si thosh, opinioni ka trajtuar veçanërisht me gjë të tillë. Opinioni e ka parë me një sy ndryshe një debat të tillë brenda lëvizjes vetëvendosje. Ka parë opinioni edhe diçka që po ta shifte edhe sa herë do që e ka parë në subjekte të tjera politike, duket normale në subjekte të tjera politike dhe kjo po i duket qytetarëve opinionit që në lëvizjen vetëvendosje nuk është normale. Për shkak se nuk ka ndodhur më herët. Sido që të jetë, ç'ka ndodhur kjo çështje, u tha që ka ndodhur tash një vit e ca, por keni arritur që ta mbani jashtë publikut këtë debat. Dhe nuk ka ndodhur 2 herë debat. Pavarësisht sa ka zgjatë ky debat brenda, dhe tash është edhe me opinionin, nuk ka ndodhur 2 herë, pra është një fazë pavarësisht sa ka zgjatë. Sido që të jetë, po të kesh ndodhur në subjekte të tjera politike, nuk do të kesh qenë kaq i rëndësishëm, sepse mendoj është i rëndësishëm pse ka ndodhur lëvizje vendosje. Subjekte të tjera politike kemi parë se çfarë epilogu kanë pasur dhe me çfarë formash. Varet se si kanë menaxhuar ato, unë kam shumë besim që lëvizja vendosje brenda vetes ka potencial që do ta menaxhoj dhe epilogu i këtij debati shpresoj që të jetë i mirë. Ju shpresoni, por sa është mbështetur kjo shpresë që të ketë prap unitet brenda vetëvendosjes, sepse akuzat janë të rënda të njerëzve kryesor të lëvizjes, zoti Selimi. Ka pasur përvoja të tilla në subjektet politike shqiptare, qoftë Kosovë, qoftë jashtë Kosovës. Ka patur debate të tilla edhe të personaliteteve të zënë edhe në Shqipëri. Madje ka patur debate kogja të thella, ndoshta jo të këtyre përmasave, edhe në subjektin politik që udhëheq sot me Republikën e Shqipërisë. Pra, nuk është diçka e pazakontë për debatet politike, për subjektet politike, qoftë në hapësirën tonë shqiptare, qoftë në Evropën perëndimore, dhe shpresoj që moment ku do të shtirë debati, ka mekanizma tjerë që do t'japin epilog. Është mirë që debati po vazhdon në rrugën e orientuar, por në fund... Po ju kuptoj që po mundoni të merrni një përgjigje përgjithësuese, por do të pyes edhe për disa çështje konkrete. Prapse një ditë debati do ta ketë një fund. Edhe kur ta ketë debatin në fund, fundin e vet. Pavarësisht sa zgjat, mund zgjat një javë, 2 javë, një muaj, ose aq sa ka zgjatur, por prap debati një ditë ka një fund. E në moment kur vije fundi i debatit, atëherë e futet në futet në punë demokracia e brendshme dhe zgjat këtë problem. Mirë, në qoftë se ju referohemi asaj çfarë po përflitet nëpër portalet e ndryshme dhe nëpër media të ndryshme, por edhe në bazë asaj çfarë thon aktivistë të ndryshëm nëpër komentet e ndryshme, jeni apostrofuar në komentet e ndryshme si person që jeni në krahun e Molliçajt dhe zotit Shpendameti.
të marrim opinionet e përgjithshme. Natë e parë unë du të them që nuk ekziston krahi Mulliqat dhe Shpen Ahmetit. Nuk du të quaj krah, sepse në këtë rast nuk ka nevojë të quhet krah. Ka personalitete brenda lëvizjes që kanë dhënë mendimet e tyre. Ka të tjerë në grupet e cilët jamon që mendoj që do t'i japim mendimet tona në forumet e lëvizjes. Siç kemi dhënë kontributet, do t'japim qoftë në kryesi, qoftë në këshillin e përgjithshëm, i cili do të jetë të dielën. Kështu që janë konstatime, siç thatë edhe ju, të përfolura, pra po përfliten, por nuk janë të sakta, sepse unë nuk kam krah. A je i pozicionuar? Unë nuk kam krah. Unë jam krahu im, ose pozicionimi im është lëvizja vetëndosje dhe qëllimi i saj. Pra kështu jam udhëhequr edhe në të kaluarën. Kështu jam udhëhequr sado kur ka pasur ndryshime, kur ka pasur ndarje, përçarje jo në subjekte politike, sepse unë s'kam ndonjë përvojë, më di se çfarë në subjekte tjera politike. Përveç në një subjekt politik për një periudhë të shkurtër, nuk kam përvojë për te lëvizje vendosje në subjekte tjera politike, por unë jam udhëhequr gjithmonë të jem në anën e qëllimeve për çka jam angazhuar. Edhe në lëvizjen vendosje jam në anën e qëllimeve për çka unë jam angazhuar. Pra, nëse doni ta dini se në cilën anë jam unë jam në anën e lëvizjes vendosje dhe qëllimit të saj. Nuk i ndaj të dyja. Dua t'i referuam. Po, tash do të them, kur tham unë jam në anën e lëvizjes vendosje dhe qëllimit të saj, unë do të jap maksimumin që lëvizja vendosje dhe qëllimi i saj të jenë të palendueshme, të jenë të palodhura në rrugën e saj, të jemi sa më unik. Pra, nëse doni ta dini angazhimin tim, angazhimi im është që të jemi sa më unik, të ecim në një rrugë të cilën jemi nisur bashk. Nuk do të thotë që të gjithë ata që jemi nisur në fillim do të shkojmë në fund, edhe kaluara nga organizimet e mia, qoftë ushtarake e tjera, e kam një fat përvoje se nuk arrin saktë të gjithë ata që nisën në fillim. Dikush nisën në fillim dhe mbetet rrugës, dikush bashkangjitet rrugës dhe arrin te finishi. Kështu që asnjëherë nuk shkojnë në finish të gjithë ata që nisën në fillim. Unë kam shumë besim dhe du të them në përgjithësi. Kam shumë besim dhe përveç se kam besim që do ta menaxhoj mirë këtë dhe në fund të fundit do të flas demokracia e brendshme pas këtij debati. Pastaj do të vijë rradha demokracisë së brendshme. Unë i kam edhe detyrim, sepse të fundit unë duhet të jemi përgjegjshëm ndaj kolegëve të mi, me veprimet e mia unë nuk guxoj as të ndryshoj as rrugën ka nisur as bindjet. Unë nuk kam kundërshtar në brenda lëvizjes vendosje, pra kundërshtar, të cilët i kundërshtoj ose me kundërshtojnë personalisht për flas. E dyta, unë i kam përgjegjësi dhe ndjej përgjegjësi ndaj gjithë votuesve të lëvizjes vendosje, dhe ndjej përgjegjësi ndaj gjithë atyre të cilëve u kemi krijuar shpresën reale që ky vend do të ndryshojë ditë. Pra unë nuk jap vetes të drejtë që ata t'i zhgënijmë. Prandaj, du të them një herë, që me gjithë kontaktit që ne kemi brenda lëvizjes, me gjithë aktivistët, antarët, njerëzit, shumica atyre që nuk flasin në për mediume, rrjetet sociale, ata janë të shqetësuar dhe unë bashkoj shqetësimin me qytetarët e Kosovës, bashkoj shqetësimin me gjithë votuesit e lëvizjes vendosje, bashkoj shqetësimin me gjithë ata që presin që lëvizja vendosje do të jetë shpresë atyre reale dhe kështu do të arrijmë të ecim bashkë. Prandaj do të jap kontributin tim maksimal që të mos ketë lëndime të lëvizjes vendosje dhe qëllimit të saj gjatë kësaj rruge. Në këtë idenë që keni përdhënë kontribut që të krijoni një unitet brenda lëvizjes, këto ditë derisa ka paraqitje publike dhe e thash akuza, deklarime të ndryshme. A keni kontaktuar zotin Molliçaj apo zotin Imeri për të biseduar me këta për këtë çështje që i thonë? Me të gjithë pa përjashtim, sepse ne kemi pasur edhe seanca këtë ditë, kemi pasur edhe mbledhje, me të gjithë pa përjashtim, kemi diskutuar, kemi debatuar, por gjithmonë kemi diskutuar dhe debatuar në kuadrin e kolegalitetit, nuk është dikush brenda lëvizjes vendosje, brenda këtyre grupe formale, pra që jemi forumeve që kemi lëvizje, kryesi, grup parlamentar dhe këshill përgjithshëm. Pra me të gjithë unë kam komunikim, edhe kam komunikim shumë të hapur dhe sinqert, pra me të gjithë dhe nga të gjithë kam kërkuar dhe do të vazhdoj të kërkoj që ta kenë parasysh që lëvizja vendosje ka një qëllim dhe ai qëllim duhet të mos lëndohet dhe të jetë i palendueshëm. Dhe në anën tjetër lëvizja vendosje ka krijuar shpresën reale të qytetarëve të miliona shqiptar dhe ne do të kemi shumë kujdes dhe të sillim me përgjegjësi për aty sepse të fundit në radhë të parë kemi bërsh atyre që na kanë besuar më shumë se sa ndonjë karrierë tonë personale. Mirë, ju zonjën Dërguti e njeni edhe në periudha tjera, jo vetëm prej pas luftës, marrë parasysh që edhe ajo ka qenë pjesëtare u UÇK-s dhe deklarimi i saj publik pas asaj që shkruajti në Viber atë shprehjen e cila pastaj nga aty doli gjithë ky debati tjetër, i cili ishte mbajtur shet në lëvizjen vendosje për më shumë se një vit.
deklarimi i saj ishte shumë domethënës, sepse ajo tha që në lëvizjen vetvendosje ka grupe të cilat luftojnë për të bërë eliminim politik personave brenda lëvizjes. Nuk, sinqerisht nuk du ta komentoj një gjë të tillë para se unë ta ndaj këtë debat me zonjën Dërgutit, të cilë nuk e kam bërë akoma, për shkak që ajo është momentalisht nuk është në Kosovë. Pra nuk dua ta komentoj një gjë të tillë duke ndarë këtë koment nga një shprehje që nga një herë është edhe pa menduar mirë, siç ka ndodhur në Viber ose diçka të ngjashme. S'po flas për shprehjen, sepse po sidoqë tjetër bëhet si shprehje, por ajo çfarë ka deklaruar ajo? Jo rrallë është njerëz të caktuar bëjnë nuk e fushat për eliminim politik të njerëzve. Nuk e di, unë duhet komunikoj me zonjën Dërguti para se unë të ndaj me opinionin, sepse unë realisht nuk jam i sigurt që gjithçka ka qenë në kuadrat e një gjakftësie të nevojshme, edhe në përgjithësi të duhur në deklarim të tillë ose momentin e deklarimit të saj. Po i referohem edhe një herë asaj çfarë tha edhe zoti Molliçaj, edhe zoti Meri, edhe zoti Aliu, edhe të tjerët. Nuk jam sonte këtu ti komentoj komentet e kolegëve të mi. Ti je i sigurt, pavarësisht të sistemit tuaj, unë tregova kush është qëllimi im, dhe unë nuk dua ta lëndoj qëllimin tim, edhe shumë të njerëzve në vendosje për unitet, duke komentuar deklaratat e kolegëve të mi. Gjithçka do të kam, që ju tham atyre, nuk do të them përmes mediave, para se t'ja them në forumet. Më le të ta shpjegoj, ta jap fotografinë e fjalës time. Pra nuk dua që atyre t'ju drejtojmë përmes mediave para se t'ju drejtohem në forumet tona. Një forum të tillë do ta kemi pas nesër në Këshill Përgjithshëm dhe aty do t'i ndajmë këto. Unë që kam për t'i adresuar ndaj tyre jo përmes mediave, sepse ju e keni parë që unë kam qenë, madje ky është deklarimi im i parë në një studio televiziv për këtë temë, dhe ju keni parë që unë kam qenë i përmbajtur që të deklarohem edhe në rrjetet sociale për këtë temë, kam qenë i përmbajtur që të deklarohem edhe në media për këtë temë, edhe sot po tregoj i përmbajtur me qëllim. Pra jo për të i privuar shikuesit e nderuar nga diçka, që ata kanë të drejtë ta dinë dhe do ta dinë, por unë nuk mund ta lëndoj qëllimin përbashkues timin tash duke i komentuar deklaratat e kolegëve, pavarësisht që unë kam një mendim shumë origjinal në këtë fushë, pavarësisht që unë kam shumë vërejtë dhe kritika për kolegët e mi, por pasi ti ndaj këta nëpër forume ne do të flasim. Pastaj mos harrojmë një ndër protagonistët kryesor, është edhe vetë zoti Kurti, për të cilin flitet këtu, dhe unë s'kam pasur mundësi ta ndaj këtë debat as me zotin Kurti për rrethana këtë objektive që ai është në Burg. Po, kështu që është e kuptueshme që pse unë po tregohem i rezervuar tash të deklarohem në këtë temë. Mirë, atëherë besoj që mund të na thuash, nëse mund të na konfirmosh ose rikonfirmosh deklarimin e zotit Molliçaj në takimin e fundit që keni pasur si grup parlamentar dhe si kryesi. Ai ka thënë që ai nuk do të jetë në vetvendosje nëse zoti Kurti do të kandidohet për kryetar partie. Zoti Molliçaj ka thënë në një mediave, ka thënë qëndrimet e veta. Dhe kur gjë nuk ka thënë në mbledhje më shumë se ka thënë pranë në opinion. Prandaj nëse unë do ta parafrazoj, e di që do ta bëjmë, nuk do të jem origjinal. Pra, edhe prandaj opinioni ka dëgjuar pranë deklarimin e zotit Molliçaj, po jo të gjithëve në lëvizjen vendosje. Zoti Molliçaj është deklaruar mbrëm, po ka të tjerë që do të deklarojnë ende. Edhe do të jenë, tash nuk do ta marr rolin e gardianit të strukturës, por do të jem kontribuesi më i madh që lëvizja vendosje ta menaxhojë më së miri këtë situatë dhe të keni besim që lëvizja vendosje do ta menaxhojë këtë situatë, pavarësisht se jemi nisur në fillim dikush me dikë dhe do të përfundoj në fund dikush me dikë, por sidoqë të jetë ka aq kapacitete lëvizja vendosje sa të menaxhoj më mirë, më rrjedhshëm këtë situatë dhe unë po ju kuptoj që ju po mundoni të tregoni përmbajtur për arsye që unë e thash nuk e fsheha përmbajtjen time. Po, e qartë. Unë e thash herë që po tregoj përmbajtur për shkak se ajo çfarë dua t'ju pyes është, nëse lëvizja vetvendosje do të arrijë të ruaj një unitet pa përçarje të mëdha marr parasysh to çfarë ka ndalë, sepse edhe në biseda private shumë prej jush e pranoni që ka një përçarje që vështirë që do të mund të funksionojë siç ka funksionuar. Dëgjoj, ne kemi edhe të tjerë me të cilët dikur kemi qenë bashkë në grup parlamentar dhe si sot, lëvizja ka ecur. Ne kemi edhe të tjerë që kanë qenë dikur pjesë e strukturave, qoftë antar kryesisht, qoftë kryetar qendrash, qoftë sekretar qendrash, që sot nuk janë lëvizje vendosje, pa lëvizja ka ecur. Sepse lëvizja ka ecur për shkak se i ka bashkuar të gjithë ata që kanë qëllimin e lëvizjes vendosjes. Tek e fundit, unë nuk jam lëvizja ime, pra lëvizja vendosjes nuk është qëllimi im. Por nuk e shërbej lëvizjes vendosjes si qëllimi im, po unë i shërbej qëllimit të asaj që ka lëvizja vendosje përbashkon në projektin e saj. Kështu që ka edhe të tjerë njerëz që
nuk janë pajtuar, madje mund të siguroj që mund të harxojmë shumë minuta nëse do t'i përmendja të gjithë ata njerëz që sa kanë qenë lëvizje vendosje, nuk është paramenduar që do të harrohen nëse do të. Unë kam edhe pyetje për ju, zoti. Sado që të jetë lëvizja vendosje është për mi karrierën time dhe për mi anën. Me që debati më i madh po bëhet nëse është i pranueshëm kandidimi i zotit Kurti për kryetar të lëvizjes. Është i pranueshëm për ju? Për mua është i pranueshëm cili do. I cili ju pyeta për një emër të përveçëm. Dëgjoni. Vota është e fshehtë, por cili do që do të ketë votën e antarësisë së lëvizjes vendosje, për mua do të jetë kryetari im. Sot kryetari im është Visari Meri, sepse ka kaluar me një proces zgjedhor në gjitha forumet e lëvizjes vendosje. Ju e dini që ne kryetarin e lëvizjes vendosje e zgjedhim me parimin një antar një votë. Pra kushdo që mund dhe do të merr votat e tyre, atëherë do të jetë kryetari i lëvizjes vendosje, kryetari im për aq sa unë jam pjesë e lëvizjes vendosje. Dhe jam shumë i vetëdijshëm çfarë po them, që askush dhe askujt ne nuk mund që t'ja ndalojmë që të kandidoj. Pra kushdo që do të kandidoj dhe do të marrë votat e antarësisë së lëvizjes vendosje, duhet të udhëheq me lëvizjen vendosje. Temat se a do të ketë dikush të drejtë apo s'ka të drejtë nuk ekzistojnë brenda lëvizjes vendosje, sepse sipas statutit gjithkush ka të drejtë të kandidojë nëse i plotson kushtet, plotson procedurat për të kandiduar si kandidat dhe i respekton afatet. Prandaj në fillim thash, sot jemi në pjesën e debatit. Debati po vazhdon me një dinamikë të paparë ndonjëherë. Por fundi i debatit do të jetë demokracia e brendshme. Prandaj mendoj që në momentin ku do të përfundojë debati, aty fillon pastaj edhe aplikimi i demokracisë së brendshme. Në një farforme sikur e thatë që mund të ketë largimin nga lëvizja vendosje, sepse thatë që ka pasur shumë dhe lëvizja ka vazhduar. Po, mund të ketë, unë nuk duhet të përmend emra se kush mund të largohet. Aq më tepër nëse do të përmendja emër do të gaboja shumë, sepse unë s'mund të them dikush që mund të largohet dikush, por lëvizja vendosje ka ecur pavarësisht se disa nga emrat e nderuar, të respektuar mund të kenë qenë ata, nuk janë pjesë e lëvizjes vendosje sot. Kështu që në fund të fundit, demokracia e brendshme do të vendosë pas debatit. Mirë, e kam pyetjen e fundit. Ndoshta e tregova pak a shumë itineraren e kësaj ngjarje që ndodh. Pra itinerari i kësaj ngjarje është moment ku do të përfundojë debati, do shtërë debati, të fillon demokracia e brendshme. Mirë. Kur ke hyrë se ke dalur sot apo djen nga zyrat e lëvizjes suj, e ke parë aty është ka pasur disa grafike. Kam qenë edhe dje. Çfarë ka në lëvizjet vendosje? Ka baba apo ide? Në lëvizjet vendosje jemi të gjithë bashkë për idetë, dhe normalisht që lëvizja vendosje nuk është forum i baballarëve. Edhe nuk mund ta nuk e di kush e ka shkruajtur as kush e ka ideuar. Pra përdesa nuk e di kush e ka dhënë idenë e asaj parule ka baba apo ide, atëherë s'mund të them se s'mund ta vlerësoj ose jo. Sido që të jetë nuk e di kush e ka shkruajtur dhe me thotë të drejtën edhe nuk po di çka ka dashur të thojë fakt. Sepse s'ka pse të përzihet baba me idenë në këtë rast. Besoj që ata që kanë shkruajtur s'po kanë të qartë se kush është ideja e tyre dhe kush është baba i tyre. S'po besoj që do ta kenë këtë dilemë. Zoti Selimi, unë falenderoj shumë që për herë parë studion televizive dhe rrëfimin tuaj për këto zhvillime. Faleminderit shumë gjithashtu. Shikues të nderuar, ishte kjo biseda pjesë së parë të Imazhit me zotin Recep Selimi, deputet i Kuvendit të Kosovës nga lëvizja vendosje. Do të ketë marketing, pastaj është pjesa e dytë e Imazhit. Qëndroni me ne.